Jemi rikthyer për të diskutuar mbi ndikimin që mund të ketë në vendin tonë kjo krizë. Qoftë edhe në zinxhirin e furnizimit, ndikime që mund të jenë në le të themi në stabilitetin makroekonomik, edhe si një vend që varemi nga importet, pra kemi varësi nga importet. Por përpara se ndalemi, duhet kishte një reagim, qëndrim nga Banka e Shqipërisë lidhur me këtë situatë? Apo? Unë mendoj që Banka e Shqipërisë i ka gjitha mundësitë pa diskutim, po e ndjek me vëmendje këtë gjë, sepse ka eksperiencë tashmë 35 vjeçare. Dhe është armatosur me një, si thush, me kuadro që shumica atyre i kanë hasur dhe raste tjera, kështu që ka një matricë saktuar Banka e Shqipërisë për daljen para publikut, për të bërë qartë situatën. Mund të qenë më aktive, po thash varet gjithmonë si e gjykon institucioni i Bankës së Shqipërisë. Ndoshta mund të dhënë një njoftim tillë, si thoni ju, mund të dalë dikush tjetër thonë dhe diçka, por ka një gjë që bankat qendrore nuk hynë në mes të krizave. Si reagime, mund të qenë një reagim, unë kuptova, reagimi juaj është një reagim për sqarimin e situatës ndoshta, që edhe mund vi. Po e rëndësishme është që kapacitetet janë dhe eksperienca është brenda. Reagimi ka forma të ndryshme. Ajo që po bëjmë ne sot është një reagim. Është edhe, si thuash, njoftim, është edukim, po është edhe një reagim. Dikush ndigjon dhe analizon problemet, këshillohet dhe merren dhe masa. Patjetër, reagim pa sepse këtë ka media, efekti i medias dhe po. Jo, unë e kuptova shumë mirë atë që do të thonë juve. Do mund kishte reagime të tilla për të sqaruar situatën. Për të kuptuar nëse ne kemi nxjerr mësime, duke qenë se krizat kanë qenë të përsëritura. Për të kuptuar nëse kemi nxjerr ne mësime nga këto kriza, pra kemi mësuar ne nga përvojat e mëparshme, kemi arritur të menaxhojmë ato siç duhet në mënyrë që kur gjendemi përpara situatave të tilla të mos përsërisim të njëjtat gabime. Drejt. Edhe presim rezultate të ndryshme. Mund të thojë që kujtesa e shkurtër është dhe perspektive shkurtër. Domthon, sa më gjatë ta kesh kujtesën dhe reagimet që ke bërë, aq më të qartë ke perspektivën tënde. Në këtë kontekst jam dakord me juve, sepse shumë gjëra që janë bërë, janë evidentuar e tjera, harrohen, lihen aty dhe kur vjen një emergjencë tjetër, ti nuk je i përgatitur për këtë gjë. Unë mendoj që Banka e Shqipërisë, sektori bankar janë mirë të rregulluar për t'i bërë ballë, janë resilient ndaj krizave, sepse tashmë kemi pasur disa kriza të cilat kanë kaluar në saj edhe të profesionalizmit të Bankës Qendrore, Ministrisë Financave, qeverive në vite, po sidomos institucionit pavarur të Bankës Qendrore, e cila ka qenë gjithmonë si thush, në zemër të situatës dhe i ka dhënë zgjidhje dhe faktikisht ne sot si rrjedhojë e saj kemi një sektor të mirë kapitalizuar, likuid, ne kaluam një krizën më të madhe botërore, 2008 e më pas, dhe nuk patëm asnjë gërvishtje bankash në kuptimin e asaj që gjithë vendet e tjera të rajonit mbyllën nga 5, 6 deri në 20 banka. Kështu ne këtë kemi treguar që kemi. Ka një gjë që do të kishit bërë ndryshe? Urdhëro? Ka një gjë që ju do të kishit bërë ndryshe? As mund ta them këtu. Unë them që të gjitha mundësitë janë për t'i bërë dhe për të marrë masat, por unë më them këtë. Çfarë mendojmë sot që si mund t'i dalim krizave përpara, çfarë ne mund të kishim bërë më mirë si ekonomi dhe financë, që disa gjëra t'i kishim më të përgatitura, jo vetëm
jo vetëm për Shqipërinë, por edhe punët tona të shtëpisë për hyrjen në Europë. Se kemi edhe një tjetër sprovë, një tjetër sfidë. Pra, është e madhe, është punë shumë e kujdesshme, shumë e madhe, kërkon dedikim dhe njëkohësisht kërkon një, si thush, përgatitje mjaft madhe për ta realizuar atë proces. Dhe njëkohësisht një bashkërendim shumë madh. Kështu që unë mendoj që neve kriza natyrisht na ka prekur. Vetë lëvizja e çmimit të naftës dhe kur çmimi i naftës, krizat kanë një gjë. Krizat vinë shpejt edhe hikin avash. Më kupton? Krizat e kanë gjithmonë këtë gjë. Krizat janë si gjurmët në kompjuter. Ato lejnë gjurmë në ekonominë e një vendi, biles edhe në mendjet tona. Por problemi është që sa i përgatitur je ti më parë, ajo që quhet resilience, sa i përgatitur je ti më parë që ti bësh ballës parë. Ta shtysh krizën, dhe jo zakonisht neve e kemi manin që t'i gjimojmë gjërave mrapa. Edhe inflacionin i kemi gjimohë mrapa, gjithë të vite nga Covid-i e këtej. Në një kohë që do të kishim bërë gjëra të ndryshme, gjëra ndryshe, që të kishim dalë përpara saj, dhe mos kishim të hapësirë kaq të madhe sot midis çmimeve edhe inflacionit. Inflacioni themi 2.2, 2.3, 2.4, çmimet kanë shku me herë. Mos të hyjmë me elementet caktuar të çmimeve, se të gjithë jemi konsumator, apo së shumë. Edhe përballemi. Bravo, përballemi. Kështu në këtë kontekst, unë them që është koha që ta përballojmë këtë situatë, por njëkohësisht të shohim edhe ku janë, si thush, ato vende që ne mund të mbyllim për jo vetëm politikë monetare, por në përgjithësi për gjithë setin e politikave tona si Bankë Qendrore, duke përfshirë supervizionin, stabilitetin financiar, etj. Pse? Sepse kjo krizë është mjaft komplekse dhe shenjat e kësaj do vazhdojnë. E rëndësishme është ceasefire, e rëndësishme është ndaloj zjarri sot, të jenë këto kostot që kanë shku. Por që do ketë pasoja pa tjetër. Çdo thotë kjo, nëse kjo krizë, edhe me ndalimin e saj, ne do kemi përsëri oscilacione në çmimet e naftës, e cila influencon në çmimet e transportit, në zinxhir granular në të gjithë sferën tonë. Dhe ku janë këto? Për shembull, të kapim prodhimin, neve pa diskutim do jemi në tregti, transport, turizëm. Turizëm do ketë një element të dyfisht. Mundemi që ne të humbasim treg, sepse njerëzit mund të tremben këtë verë, themi s'po udhtojmë, më kupton, ose nuk po shkojmë në vende tjera, dhe mund, po nga ana tjetër ne kemi diçka tjetër që mund të jetë pozitive, që njerëzit nuk mund të udhtojnë këtë vende, por mund të afrohen të vendet tona. Që është një mundësi tjetër për Shqipërinë, në qoftë se kjo ndodh për turizmin. Por kjo na jep një mësim shumë të madh, që ne kemi përsëritur gjithmonë. Nuk bazohet ekonomia shqiptare vetëm në turizëm dhe ndërtim. Absolutisht. Është gabim i rënd. Ne duhet marrim masat me një herë që kjo të ndryshojë. Unë kam përsëritur disa herë, nuk jam i vetëm për të ndryshuar modelin tonë ekonomik nga një ekonomie mbështetur në turizëm, ndërtim, shërbime, në produktivitet dhe prodhim. Unë kam vite që kam përsëritur, ne kemi bërë, ndoshta u bën 7-18 vite më parë, kur hapëm procesin 2006, 2007, 2008, kur hapëm një program studiuar mirë nga Banka e Shqipërisë për modelin ekonomik. U bën disa ndryshime, po nuk u bë një model akoma i joni, një ndryshim të mindsetit duhet sot. Të shkojmë në një tjetër mindset i cili do na çojë drejt prodhimit. Ne nëse vazhdojmë kështu do të jemi një shoqëri konsumatore, një shoqëri një ekonomi rentjere,
dhe jo një ekonomi prodhimi. Dhe ekonomitë rentiere janë afat shkurtra, janë me shumë rrisje, ne nuk dim, që mësojmë në kjo nga turizmi sot? Mësojmë që ne duhet përgatitemi për ta jo eliminuar, po për t'i përballë një krize që vjen që ti nuk e di. Kush e mendonte që do vinte kjo krizë sot? Erdhi. Ne po përgatitemi për turizmin, po tash del një gjë e tillë. Atëherë sistemi elektrik, sistemi i ujit pishëm, ujërat e ndotura, etj, kanalizime, etj, janë të domosdoshme për turizmin sot. Duhet vëmë një tjetër filozofi turizmit. Çfarë turizmi duam të bëjmë? Do të bëjmë turizëm elitar? Jemi të përgatitur për turizëm elitar? Për sa kohë përgatitemi ne për turizëm elitar? Më kupton? Do bëjmë një turizëm tjetër më të gjerë, siç është edhe koha, sepse në botë asgjë nuk ndodh rastësisht. Futja e avionëve, e linjave low cost ishte për të përgatitur për të bërë mas turizëm. Më kupton? Është një lëvizje për të pruar mas turizëm. Në mas turizëm, ne e dim çfarë do mas turizëm. Do një ushqim të mirë, të adekuat, të lirë, do të bredhi, nuk qëndron shumë, ka një çantë shpine, ecën, bën këtë, kthehet a nuk kthehet, nuk e dim më. Më kupton? Kështu ne duhet të vendosim në bazë të kësaj eksperience që morëm tani, se çfarë duhet bëjmë që ta bëjmë turizmin vërtet një nga degët tona, po jo të vetme, nuk bëhet dot e vetme. Turizmi është shumë riski në gjithë botën. Jap një rast tjetër. Ndodhi situata me Mubarakun në Egjipt. 20 vite Egjipti nuk gëzoi dot turizëm. 3-4 vite e fundit që ka pasur një sistem fantastik turizmi. E kupton? E bëri këtë gjë, sepse është shumë delikat për hundën e njerëzve çështjet e luftrave, çështjet e krizave të mëdha etj, dhe është shumë sensibël kjo gjë. Këtë ne një mësim e morëm. Dhe që duhet jemi shumë përgatitur për turizmi, për ta pasur si një nga degët kryesore. Ndërtimi njëkohësisht do goditet naftat, goditet hekuri, do goditet betoni, etj. Mund të goditen çmimet, mund mos jetë më potencialisht investitorët të investojnë në ndërtim, të vazhdojnë të investojnë në ndërtim, dhe tjerët që kanë ardhur ose FDI tjerë që do të vinë, do të tkuren në këtë gjë. Të gjitha këto gjërat janë të mundshme, që mund të vinë tek neve. Transporti, bujqësia, prodhimi, ndërtimi, turizmi e kështu me radhë. Kështu që në këtë kontekst, unë do të thoja që ajo që përsërisim gjithmonë, që vërtet e kam zor të them, është patjetër një model i ri që ne duhet ta vendosim. Është ka ardhur koha për disa reforma strukturore domosdoshme. Më kupton? Një reformë strukturore në bujqësi është e domosdoshme. Një në transport është e domosdoshme. Një në taksa, tatime, financa është e domosdoshme, sepse shumë taksa tek neve. Në radh parë këtu është bërë rrugë që ndodh diçka dhe thonë subvencione. Më kupton? Subvencionet janë gjithë botën, por subvencionet janë të rëndësishëm kur ato bëhen si thosh automatik. Më kupton? Dhe janë balancier të ekonomisë, kur ato caktohen, çohet në parlament dhe hynë në funksion me njëherë, janë balancues automatik. Më kupton? Po, të fillosh të krijosh, të vesh arna gjithmonë në sistemin ton të taksa tatimeve, dhe njëkohësisht që kontradikt midis taksa tatime lokale dhe taksa atyre këtu qendrore, ose proceset e rimbursimit që duhet të jenë automatike, nuk ka pse tjetrit presi për rimbursimet. Më kupton? Të gjitha këto gjërat bashk duhet të jenë një herë e përgjithmonë. Sot në vëmendje domosdoshmërinë që të ndërmerren disa reforma që mund të jenë kyçe, por edhe për të për të ndryshuar modelin tonë ekonomik. Një model ekonomik që duhet mbështetet tek prodhimi. Është domosdoshëm. Ne jemi një vend, edhe një gjë tjetër. Po. Në qoftë se ne kemi një rini fantastike.
unë punoj shumë me të rinjt. Kemi të rinj që punoj 24, 7, në financë, në bank, në kompjuter, në prodhim, etj. Nuk është vetëm e rinia që themi rinia, jo, është një rini, po problemi i rinisë është prosperiteti. Siguria në punë dhe ardhmen. Qoftë se tja këtë nuk është rroga, është faktu me kjo. E kam faktu në Bankë Shqipërisë të gjë me kohë. Erdhën njerëzit nga sektori bankar, pagueshin 2 fish më shumë, erdhën Bankë Shqipërisë për çfarë? Për status, për të mësu dhe për prosperitet. Kështu që si unë ka pas dhe institucione tjera, si Banka Shqipërisë. Do me thënë, ne mund të marrim të rinj të tjerë, mos marrim themi punojnë zakonshëm, po mund të marrim të rinj të re, t'i angazhojmë këtu në qoftë se ne i krijojmë kushtet me reformat e caktuara që këto njerëz të punojnë këtu dhe mos punojnë në vende tjera. Kështu ne mund ta rregullojmë. Problematik, pra, që lidhet edhe me emigracionin, mungesën e fuqisë punëtore në treg, emigracioni sot është plaga më e rëndësishme që ka bota, mungesa e fuqisë punëtore. Mungesa e fuqisë punëtore është problemi më i madh. Bashkë me punësimin bëhen 2 probleme që ne i përballojmë sot. Dhe duhet i përballojmë në një mënyrë tjetër, në mënyrën e inovacionit, teknologjisë, atraktivitetit, gjetjet e rrugëve tjera, sepse ne jemi në mes të Europës, më kupton, jemi në mes të botës. Ne jemi perfekt. Vërtet Shqipëria nuk është i baçëm me lule, siç e mendonim ne, po është një garden shumë i bukur për të bërë tillë. Më kupton, sepse ke 400 km det, ke male mas deteve, ke një klimë shumë të bukur mesdhetare, me diell e tjera, ku mund të prodhohet çdo gjë, dhe këto kushte që ne na i ka dhënë Zoti, duhet i shfrytëzojmë. Pse duhet i shfrytëzojmë? Që të marrim maksimumin e produktivitetit. Më kupton? Dhe kjo gjë bëhet së bashku. Të them diçka. Qartësinë dhe kthjellësinë pikërisht për domosdoshmërinë e këtyre reformave dhe në rastin që nuk ndërhyet në këto, le themi, element që ju vut në duke, që janë të rëndësishme për ekonominë shqiptare dhe qëndrueshmërinë e saj. Por edhe përballë një procesi që është jetik, procesi integrimit në BE. Çfarë do të ndodhë? Tash për të mbaruar ke procesi me 2 fjali, procesi i krizës, që shpresojmë të mbaroj shpejt, dhe të ajustojmë shpejt këto pasojat që janë disa rrisje potenciale që duhet i kemi dhe të jemi përgatitur për to. Risku i kursit këmbimit është evident, mund të forcohet në periudha krizash gjithmonë njerëzit i çojnë depozitat e tyre në hard currency, në moneda tjera. Kupton? Pavarësisht se nuk kemi pas eksperjenca me shiftet më dha etj, por situatat ndryshojnë, njerëzit ndryshojnë mendim, shkojnë jashtë, marrin mendime tjera. Dhe në këtë kontekst ekziston risku për një forcim të dollarit. Euro është më e qëndrueshme, po edhe euro do të shkojë si do shkojë turizmi, nëse neve turizmi do të shkojë aty ku do ishte, do kemi ndryshimin e euro. Por këto gjëra do të influencojnë, do thosha, në xhepat e qytetarëve. Mund të kemi një presion inflacionist, shpresojmë mos jetë i shtuar, po duhet kemi një vëmendje më, si të thoya, një shiko, politika monetare nuk është afat gjatë, është afat shkurtër. Është një vit, nuk është. Dhe në këtë kontekst duhet jemi të kujdesshëm që ajo që është e domosdoshme është marrja e masave paraprake. Ne duhet dalim përpara. Nuk i shkohet mbrapa inflacionit. Njëkohësisht dhe nuk i shkohet Banka Qendrore, nuk i shkon për ditë mbrapa të çmimeve. Po inflacionit nuk i shkohet mbrapa, nuk i gjymojmë dot inflacionin. Masa duhet marrë në kohë dhe duke i marrë masat në kohë, ti e ke sigurt, sa e sigurt mund të jetë, që ky do të jetë niveli i inflacionit tek neve.
E gjithë bota është me inflacion të shtuar, inflacioni do të shtohet, do të jetë, sepse situata e sotme nuk është për sot. Tashti diskutohet për një perma hyper crisis situatë. Domethënë, situatë permanente krizash me tendenca për të rritur për një kohë gjatë. Dhe për këtë them duhet të ngrejmë gjithë antenat tona dhe të vëjmë gardet e saktuara që të minimizojnë risket. Sepse jemi një ekonomi e vogël. Risjet dhe efektet. Risjet dhe efektet. Jemi një ekonomi e vogël. Me një popullat të vogël. E ndihmuar shumë nga remitancat. Po dhe këto janë shumë të lëkundshme, sepse në kohë krizash ne e dim që remitanca e merre para goditjen. Kështu që e cila mund të çojë në lëvizjet e kurskëndimit etj. Edhe në përqasjen e qytetarëve ndaj depozitave etj. Të gjitha këto fenomene në mënyrën tjetër kanë ndodhur tek neve. Kështu që eksperienca është dhe mundësit janë për ta bërë. Ne po bëjmë një kujtesë që këto gjëra mund të dalin, por përveç kujtesës unë përsëris edhe një herë që këto gjëra zgjidhen me reforma. Kjo është kryefjala. Kryefjala. Mirë, shpresojmë që mesazhet kenë mbërritur aty ku duhet të mbërrin. Kemi zëvendësministrin pas pak, kështu që le të shërbejmë kjo bisedë. Unë them që ne kemi gjithë mundësit për të kaluar krizat me sukses, po jo vetëm krizat, shpresojmë kohëra të mira, por e ardhmja është do të jetë, siç e përmenda edhe diku tjetër kohë më parë, që prosperiteti është një rrugë me gropa, është një malore me gropa. Dhe kështu do të jetë gjatë gjithë kësaj kohës. Duhet jemi mjaft përgatitur që t'i sjellim prosperitet vendit dhe popullit tonë. Po unë jam optimist. U duk, u duk dhe su duk, mirë, në gjë tillë. Faleminderit gjithsesi për gjithë analizën që ju bët. Faleminderit. Ju mora më shumë kohë, por jo pa qëllim, sepse kishit kohë që i mungonit medias, opinionit publik, edhe ishte e domosdoshme. Unë përpiqem të jem i kujdesshëm për të dalë kur ka mesazhe për të dhënë. Dhe mendoj që njëkohësisht edhe për të marrë pjesë në evente që lejnë shenjë dhe gjithë se cili nga ne du t'japi kontributin e tij sa më modest po njëkohësisht sa më effektshëm nëse është e mundur. Faleminderit. Faleminderit juve. Mirë, ka publicitet, do të rikthehemi sërish në studio.